E bie Sali Berishës Argita Maltezi mund të hyjë në politikë do të marë vendimin në kohën e dur. Një vit për para zgjedhjeve të përgjithshme parlamentare, fati Sali Berishës i cili ndodhet nën masën e sigurisë arrest në shtëpi është i paqartë, por e bia e ti, Argita Maltezi, tani më nuk e mohon përfshirjen në politikën aktive, kur kanë betur edhe rreth një muaj që Sali Berisha plotëson afatin 6 mujor të mungesës në kuvend, grupi avokatëve të tij thanë se ish kryeministri nuk mund të hiqet mandati deputeti. Takimin e Berishës me gazetarin italian dhe ish eurodeputet Elbar Brok, mbrojtësit ligjor nuk e quajtën shkelje të masës së sigurisë. Argita Maltezi përsërit faktin që si pasaj Sali Berisha është i arrestuar politik. Në dalje të konferencës, Argita Maltezi u përball me ministra Taulant Balla, Belinda Balluku dhe Mirela Kumbaro, të cilët po zhvilloni një aktivitet në një ambient. Në të njëjtin ambient, por komunikimi mes tyre ishte zero.